Na ka nisur dita sot me shi. Si pritet që tjetë kjo dit dhe më pas të tjerat në vim për javën? Në fakt, kjo dit mbetet në bizotërimin e vranësirave të shpeshta të cilat do të sjellin dhe rreshje shiu në territorin shqiptar këto në zonat bregdetare dhe të ulta, ndërsa në zonat malore do të kemi rreshje dëbore. Pritet që gjatorve të mesditës dhe pasdites, rreshje të jenë her pas here me intensitet edhe mesatar. Mbrëmja më pas dhe orët e natës vonë sjellin një përmirësim gradual të kushteve të modit si fillim në zonat veri perëndimore. Më pas, zonat qendrore dhe zonat jugore gjatorve të vonat të natës do të kenë prezencë të pakët të rreshjeve, por dita e martë si përmirësim të kushteve të modit në pothuajse gjithë territorin shqiptar ku vetëm prezencë e pakët e rreshjeve të dëbores mbetet këto në zonat veri lindore, ndërsa pjesa tjetër e vendit do të jetë në dominimin e modit të qëndrueshëm. Po, sa do të kemi javës, po gjatë javës si do të jetë moti, do të ketë shi gjatë javës, do të ketë borë. Unë më njëherë pyetja për pyeta për fundjavën. Prit, pyesim njëherë për javën, pastaj shkojmë te fundjava. Në fakt, për sa i përket pas ditës së martë, për sa i përket pjesës tjetër të javës, do të kemi kryesisht një mot të kthjellët, vranësirat her pas here do të jenë prezente, por nuk pritet të kemi rreshje në territorin shqiptar. Për sa i përket fundjavës, pritet që të jetë kryesisht në dominimin e motit të qëndrueshëm. Her pas here do kemi këto kalime vranësirash, të cilat mund të krijojnë mundësi për rreshje të pakta dhe të izoluara, por që nuk do të jenë problematike. Mirë, atëre, Loneta i mbylli hallet e veta me fundjavën këtu atë. Pyet shikon si do jetë modi për fundjavën në Kosovë? Edhe për gjatë javës në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Në fakt, për sa i përket Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, në këtë fillim javë, edhe këto dy shtete do të jenë në prezencën e rreshjeve, kryesisht në këto shtete do të jenë rreshje dëbore në Kosovë. Më të dukshme këto rreshje do të jenë gjatë ditës së sotme, ndërsa në Maqedoninë e Veriut pritet që të jenë edhe prezente edhe gjatë orëve të vona të ditës së sotme. Duke filluar nga dita e martë, edhe në këto dy shtete do të kemi përmirësim të kushteve të modit, duke bërë që pothuajse gjatë gjithë javës, duke përfshirë edhe fundjavën, do të jenë në dominimin e motit të kthjellët, kalimeve të pakta të vranësirave. Për sa i përket temperaturave të ajrit, duke përfshirë këtu dhe vendin tonë, mëngjesi i sotëm në territorin shqiptar, vlerat minimale i ka regjistruar në -2°C, ndërsa maksimumet nuk pritet të shkojnë më shumë se 14°C këto në jug perëndim të territorit shqiptar. Dita e nesërme, por po ashtu, dhe e mërkura sjell një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit me të paktën 3-4°C, si në vlerat minimale dhe në ato maksimale, por për fat të mirë, pas ditës së mërkur, në orët e mesditës dhe në vim, do të kemi një rritje graduale të vlerave termike në territorin shqiptar. Jo vetëm në territorin shqiptar, por po ashtu dhe në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, edhe pse do të kemi një rënje të temperaturave të ajrit gjatë ditës së martë dhe të mërkurë, sërish të pritet që e entja të sjellë një rritje të vlerave termike, si në vlerat minimale dhe në ato maksimale, duke bërë që sërish të kemi ato ditët relativisht të ngrota, jo vetëm në territorin shqiptar, por po ashtu dhe në rajonin e Ballkanit. Pra po shkojmë kështu drejt përshëndetjes me këto ditët e ftohta të acarta të fillim shkurtit, por gjithashtu edhe fundit janarit. Në fakt, temperaturat e ftohta të cilat përjetuam në fund janari nuk pritet që gjatë këtij shkurtit i kemi prezente, por her pas here, deri në fund të këtij muaji do të kemi prezencë të këtyre ditëve të ftohta, të cilat do të bëjë që temperaturat e ajrit në episode me 2-3 ditë zbresin edhe në -6 apo -7°C, si në fakt janë vlera disi më të ulta sa vlerat normale, por për muajin e dimrit janë më së të pranueshme. Mirë, Akil, shumë faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, për gjitha informacionet. Pavarësisht faktit se një dita me shi, të paktën informacionet e tua na qetësojnë disi. Faleminderit.